Jemi rikthyer sërish në studio, ku intervistën sonte do ta realizojmë me deputetën e Lëvizjes Vetëvendosje Albulena Haxhiu, por që e njëjta nuk ndodhet në studio për shkak të një vendimi që dje gjykata themelore në Prishtinë ka marrë ndaj saj. Prandaj, atë tani e kemi në linje të drejtë për drejtë telefonike. Përshëndetje zonja Haxhiu. Përshëndetje Valtrim. Dje gjykata themelore në Prishtinë mori një vendim ku ju bashkë me deputetet Albin Kurti, Faton Topalli dhe Donika Kadaj Bujupi duhet të qëndroni në arresh të pjak deri me 17 shkurt. Si e vlerësoni këtë vendim të gjykatës? Si e pritet ju deputetet? Më duhet të them që natyrisht që vendimi për vazhdimin e arrestit shtëpiak ishte i padrejtë dhe natyrisht që ne kundërshtojmë fuqimisht. Mirë po, më lejoni që fillimisht të them pak se si ka shkuar i gjithë ky proces, në mënyrë që për qytetarët e Republikës, për gjithë ata që na shikojnë dhe dëgjojnë, të kenë më të qarta se si ka rrjedhë gjithë ky proces. Ju dini që me njëherë pas seancës plenare të datës 17 dhjetor, pra në njërën prej skutave të kuvendit, kryeministri Samu Safa të zëvendës i ti bënin thirrje kashi organeve të drejtësisë që ta arrestojnë deputetët të opozitës. Dhe me njëherë të nesëm në mëngjes filloi edhe përsekutimi politik i deputetëve të opozitës, ku fillimisht u arrestua deputetja Landës për vetëmërinë e Kosovës zonja Donika Kadaj Bujupi. Para më pak se një muaji, me një shpejtësi të papoën ndonjëherë u ngrit akt akuza për 4 deputetë të opozitës, dhe përfshirë këtu edhe mua, u ngrit akt akuza për deputetët që me veprimet e tyre në kuvend mbrojtën Republikën dhe territorin. Dhe natyrisht që vendimi fundit i gjykatës kushtetuse, pra kam qalën për vendimin që është shpalli antikushtetuse marveshën për zërnicën, vetëm sa e ka legjitimu se cilin proces ose se cilin veprim që e ka ndërmarë opozita. Gjitha këto veprime të organeve të drejtësisë, përfshirë dhe ky për vazhdimin e arrestit shtëpiak, janë ndërmarë pas urdhrave dhe dirigjimeve politike dhe qëllimi vetëm i këtyre është për ta ndalur dhe friksuar opozitën. Mirë po mesazhin e ka marrë edhe ekzekutivi, mirë po edhe gjyqësori, që vendimet e tjera politike nuk na kanë friksuar dhe as nuk na kanë ndalur, përkundra zemi jemi shumë më të fortë në rrugën tonë drejt zhvërjes këtyre marrëveshjeve dhe në rrugën tonë drejt rrëzimit të qeverisë. Pra si opozitë, në vazhdimsi kemi kundërshtuar këtë proces sepse ne nuk po hetohemi për shkak se pas kemi kryer vepra penale. Mirë po ne po hetohemi thjesht për shkak të kundërshtimeve tona kashiza etnicës dhe marrëveshjes për demarkacionin me Malin e Zi. Pra kjo është seanca fillestare, e njëjta seancë fillestare ka dalur edhe në media që u sonë për këtë shkelje, deri tek cenimi i lirisë së shprehjes. Pra neve na u ndalua nga gjyqtari Beqir Kalluca që t'i themi mendimet tona ka shi gjithë këtë procesi. Neve na u kërkohej që të përgjigjemi me po ose jo, në qoftë se e ndiem apo nuk e ndiem vetëm fajtor, dhe natyrisht që akt akuza e prokurorës, akt akuza politike e prokurorës ishte 5 faqe, dhe ne nuk mund t'i përgjigjemi me vetëm po ose jo. Ne insistuam që të flasim, mirë po na u pamundsua kjo nga gjyqtari. Gjitha veprimet që i kemi bërë, vazhdimisht kemi bërë me ndërgjegje dhe bindje të lartë politike dhe pas gjitha këtyre veprimeve që i ka ndërmarrë opozita dhe qytetarët e Republikës së Kosovës, tashmë kemi edhe një vendim gjykatës kushtetuese sepse njëti nuk do të ishte siç është aktualisht, por të mos ishte ky angazhim dhe mobilizim i opozitës dhe i qytetarëve të Republikës. Pra ju konsideroni që po mbani padrejtisht ose politikisht në masën e arrestit shtëpiak? Natyrisht që po, ne kemi thënë në vazhdimësi këtë çështje për shkak se është fatkeqësi se si sot në Republikën e Kosovës 16 vitet pas luftës po mbahen në burg ata deputetët të cilët me mishë me shpirt a themi kështu po mbrojnë Republikën dhe territorin, në ndërkohë po janë të lirë ata zyrtarë që kanë fituar pasurit të paligjshme në kurisë të qytetarëve të varfër. Pra sot janë me qindra zyrtarë të lartë shtetëror dhe familjarë të tyre të cilët janë pasuruar në kurisë të qytetarëve të varfër. Pra ashtu i kemi strukturat kriminale në veri që në vazhdimësi terrorizojnë qytetarët e Republikës Kosovës. Kemi me qindra pas të shumta të cilat organet e drejtësisë është dashur që të t'i jetojnë më pas gjyqësori t'i gjykoj dhe dënoj, mirë po ja që organet e drejtësisë ose
për institucionet e drejtësisë po i tregojnë këmbët me opozitën, vetëm e vetëm për ta ruajtur pushtetin jo kushtetues të Isa Mustafës. Mirë po ju e dini që protesta e radhës së opozitës është të shtunën, pra në ndanë vetëm një ditë nga protesta e opozitës, dhe aty qytetarët e Republikës së Kosovës do ta japin mesazhin e duhur për këtë qeveri, sepse nuk ka kuptim që një qeveri e cila përveç tjera, të cilat i përmenda, edhe ka shkel kushtetutën, nuk ka kuptim që të qëndrojnë në krye të institucioneve të vendit. Në secilin vend demokratik, vetëm edhe një nën të vetëm ta kishte shkel një ministër apo një qeveri, do duhet të japte dorëheqje. Dhe këtë po e kërkojmë ne. Ne nuk mund ta durojmë një qeveri e cila në vazhdimsi po bën shkelje dhe atë shkelje flagrante të kushtetutës Republikës së Kosovës. Ju personalisht a keni vendosur se do të merrni pjesë në këtë protestë apo do ta respektoni vendimin e gjykatës për të qëndruar në arrest shtëpiak? Në fakt janë bërë 17 ditë prej kur unë jam në arrest shtëpiak. 14 ditë kam qëndruar në para burgen. Dhe gjatë këtyre ditëve e kam respektuar arrestin shtëpiak, ndonëse e kundërshtoj fuqimisht, sikur se unë ashtu dhe deputetët tjerë të cilët kanë marrë ndryshme që janë dhënë nga gjykatat. Mirë po, se atë të marë pjesë në deputetet të cilët po qëndrojnë në arrest shtëpiak, ende nuk është vendosur. Pra opozita, besoj që sot më së voni nesër do diskutoj në lidhje me këtë, dhe që farë të qëndrimi që merë opozita, natyrisht që unë do të respektoj. Unë personalisht mendoj se se cili deputet i Kuvendit Republikës Kosovës po flasë për ata të opozitës i cilë të cilët tashmë dihet se kush janë dhe kush po i kundështon këto proceset të dëmshme. Besoj që pavarësisht masave që i kemi, ne do duhet të dilnim në këtë protest për shkak se kemi obligim para së gjithash dhe mbi gjithasi qytetarëve republike që të dalim në këtë protest. Mirë po, presim vendimin e opozitës, se cili do tjetë, ata të diskutojnë, dhe çfarë vendimi që do ta marrin opozita, unë do ta respektoj. Kuvendi i Kosovës pritet të mblidhet para se juve të skadoj masa arresti shtëpiak. A parashitni që seancat përsëri do të rinisin me gaz lëcias në rast se nuk kemi ndonjë ndryshim në skenën politike? Atëherë unë besoj që nuk mund të parashikoj në çoftë do të mbahet apo jo kjo seancë për faktin se ne kemi thënë që në çoftë qeveria e Mustafës nuk jep dorëheqje atë të trozohet nga qytetarët e Republikës së Kosovës. Në januari po më duket pak sa larg për të menduar nëse do të ketë apo jo seancë, sepse unë besoj që deri në atë kohë vetëm do të jenë ditët e fundit të qeverisë së Isa Mustafës, sepse ne nuk do të ndalemi në rrugtimin tonë drejt heqjes kësaj qeverie antikushtetuese. Pra, unë nuk besoj që do të ketë mundësi që të firet seanca plenare, për faktin se besoj që deri atëherë qeveria e Isa Mustafës nuk do të jetë më në krye të institucioneve të vendit. Ne ta kemi të qartë që disa propozime i patëm dënë para se të vinë deri te kjo situatë, mirë po të gjitha këto propozime qeveria e Isa Mustafës i ka ignoruar, pra ne kemi propozuar përveç peticionit që më i madhi për i pas luftës edhe referendum për këto marveshje të dëmshme, mirë po Isa Mustafa i ka ignoruar në vazhdimësi këto kërkesa, andaj me që dhe pas vendimet të gjykatës kushtetuese i njëjti nuk po reflektan. Atëherë është koha e fundit, kur gjithë qytetarët e Republikës Kosovës duhet që të zgjohemi, si të them, dhe të kundështojmë Isa Mustafën dhe qeverisjen e dëmshme të tij. Sa besoni që do t'i arrini qëllimit për të arrëzuar këtë qeveri? Ashtu si thonë. Unë besoj që tashmë mesazhin qeveria e ka marrë që ne jemi të bindur që qeverisja nuk ka shumë ditë që do të shkojë në pushtet. Pra, kemi shembuj konkret kur qeveria është detyruar që të ndërmarë vetrime në përputhje me kërkesat e qytetarëve të Republikës Kosovës. Pra, ju e dini që një januari në vitit 2018 pat filluar protesta e opozitës dhe nënave të Gjakovës për që në një ministri fashist. Dhe natyrisht që dhe në atë kohë qeveria dhe konkretisht Isa Mustafa thoshte që nuk do të mund të realizoni qëllimin që e keni, madje akuzoheshin që e kemi për pushtet. Dhe u pa që pas gjithë atyre 22 protestave me sa mbaj mend kanë qenë 20 në komunat e Kosovës, 2 në Prishtinë, u detyrua Isa Mustafa që ta heqë një ministër fashist. Dhe natyrisht që
ne jemi këmbë ngulës që kjo qeveri nuk duhet të jetë në institucionet të vendit, andaj edhe natyrisht që me gjithë angazhimin dhe mobilizimin e qytetarëve të Republikës do të arrim qëllimin, pra vendit i duhet një qeveri e cila e forcon këtë Republikë, punon për miqenje e qytetarëve të Republikës Kosovës për luftimin e krimit organizuar dhe korrupsionit, zhvillim ekonomik, mirë po ne nuk mund të arrim asnjëherë këto me këtë qeveri. Dhe për të arritur dhe realizuar këto natyrisht që duhet që të raheqim qafe këtë qeveri. Po në rast të shkuarjes së vendit në zgjedhjet parakoshme, ju si opozita do të futeshit në këtë proces me një listë të përbashkët apo ende nuk keni vendosur? Në fakt prioriteti jonë gjatë kësaj kohe ka qenë që të ndalim marrëveshjet të dëmshme, saktësisht marrëveshjen për Zadnicën dhe marrëveshjen për demarkacionin me malin e zi. Dhe nuk është që kjo çështje nuk është diskutuar ndonjëherë në këto takimet me AK-n dhe Nismën, mirë po nuk është që kemi vendosur në prioritet. Natyrisht shkarat ndonjëherë edhe mund të jetë diskutuar, pavarësisht faktit që unë ka kohë që nuk jam duke marrë pjesë në mbledhjet e opozitës për shkak të privimit të padrejtë nga liria, mirë po nuk është që diskutuar seriosisht dhe nuk është që kemi pasur prioritet. Mirë po natë që pas rëzimit të kësaj qeverie, ose pas detyrimit për dëheqen e kësaj qeverie, atëherë ne do të diskutojmë këtë çështje dhe natyrisht që kurdo që kemi vendim, ajo do të publik. Sonja Haxhiu, faleminderit shumë për intervistën. Faleminderit shumë. Të nderuar shikues, bisedua me telefon me deputetën e lëvizjes vetëvendosje Albulena Haxhiu, pasi që e njëjta e kishte të pamundur të ndodhet në studio, pasi që ndaj saj, siç e tham edhe më parë, gjykata kishte vendosur masën e arrestit shtëpiak deri me 17 shkurt. Ne rikthehemi sërish në studio pas një bloku të marketingut.